të para nga vendi ngjarjes, ndërkohë që presim të marrim të tjera informacione nga kolegja Doriana Bezat, sepse nuk dihet as identiteti i të plagosurit, nuk dihet as sa kanë qenë personat që kanë për këtë atentat. Policia është ende rezervuar për dhënë informacion, është në punën e saj të parë për të mësuar më tepër rreth kësaj ngjarje. Kamerat e sigurisë do të jenë ndihmë shumë e madhe, sigurisht, dhe janë shumë biznese që do të ndihmojnë me kamerat e sigurisë policinë për të zbardhur këtë ngjarje. Jemi në qendër katit të Tiranës tek rruga e Elbasanit mes piramidës, pra dhe rrugës së Elbasanit, shihen njollat e gjakut në trotuar. Shenjat pra nga plagosja e mëngjesit të sotëm, një ngjarje ndodhur rreth orës 8:45 minuta. Menjëherë jemi njoftuar për këtë ngjarje. Të janë pamjet e filmuara nga operatori Ervin Daja. Është policia në vend ngjarje. Sipas dëshmitarve, trupi ka qëndruar për disa minuta i shtrirë në trotuar, por nuk kuptohej nëse bëj fjalë për një plagosje apo mund të ndihej keq personi që qëndronte i shtrirë, sepse ishte edhe hezitimi nga ana e qytetarëve për t'ju afruar deri momentin që është njoftuar policia. Më pas është konstatuar se kemi të bëjmë me një plagosje me armë zjarri dhe sipas policisë i plagosuri ka marrë dy plumba, është qelluar dy herë ndaj tij. Ka qenë duke ecur në këmbë të paktën nga sa besohet deri tani, po kështu edhe atentatorët nuk kanë qenë me automjet, por gjithsesi presim për t'i konfirmuar saktësisht këto të dhëna. Janë minutat e para këto. Nga qasti në qast mund të kërkoj linjën edhe kolegja Doriana Bezat nëse ka informacione të reja lidhur me këtë ngjarje ndodhur tek rruga e Elbasanit pran piramidës. Ka vjuar qarkullimi i automjeteve, siç e shihni, policia ka vendosur vetëm perimetrin e sigurisë, nuk lejohet kalimi i këmbësorëve në atë perimetër sigurie të vendosur nga policia. Teksojmë se nuk dihet ende identiteti të plagosurit. Nuk dim shumë nga dinamika e kësaj ngjarje, pak nga aq informacione sa kemi nga gazetarja Doriana Bezat, e cila tashmë ka arritur në vendin e ngjarjes, do të kemi pas pak lidhjen e drejtë për drejtë me të. Ne do të vijmë të qëndrojmë bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Është një lajm i fundit që ndodhur vetëm pak minuta më parë në qendër të Tiranës tek piramida. Një plagosje me armë zjarri. I plagosur është transportuar në spital dhe nga informacionet që kemi është jashtë rrezikut për jetën. Ka marrë dy plumba. Ne jemi në pritje të një lidhje të drejtë për drejtë tani me gazetaren nga vendi i ngjarjes, sepse deri pak çaste më parë ishim në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Gazetaria ishte duke shkuar në vendin e ngjarjes, operatori ka mbritur më parë teksa ka marrë këto pamje filmike. Ndoshta Doriana ka edhe informacione të tjera në lidhje me plagosjen. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 8:45 minuta, teksa është njoftuar policia, është njoftuar nga vetë qytetarët, teksa kanë konstatuar një person që qëndronte i shtrirë në trotuar prej disa minutash dhe fillimisht nuk di nëse bëj fjalë për një plagosje me armë zjarri apo ishte një person që po ndiej keq nga ana shëndetësore, por pas janë vërejtur njollat e gjakut, çka ka bërë që të njoftohej më njëherë policia. Është një zonë mjaft e frekuentuar e Tiranës, sigurisht kemi të bëjmë me qendrën e kryeqytetit ku qarkullimi është intensiv, qofti këmbësorëve, qofti automjeteve, po kështu ka edhe mjaft patrullat policisë të cilat gjenden pranë. Është transportuar personi i plagosur për në
spital, janë konstatuar dy plumba tek ai, por nuk dihet asgjë në lidhje me identitetin dhe autorët e këtij atentati, autorët e kësaj plagosje. Gjithmonë jemi në pritje të lidhjes drejt për drejt, sigurisht në redaksi po mbrinë edhe të tjera informacione për të përcjellë hap pas hapi tek ju të nderuar shikues. Ne vjojmë që ndrojmë me pamje të filmuara pak minuta më parë për të theksuar, pra nuk janë pamje të drejt për drejt ato, por të filmuara vetëm pak qaste më parë, ndërkohë që pas pak do të përcjellim përmes studioveve tonë lëvizse pamje të drejt për drejta dhe raportimin live nga vendi i ngjarjes. Këtu është momenti ku vetëm pak më parë ka qenë i plagosur, i shtrirë në trotuar dhe është transportuar për në spital. Pra pamjet janë filmuar vetëm pak qaste pasi është hequr i plagosur nga vendi i ngjarjes për të transportuar drejt të spitalit. Shumë forca të policisë në vendin e ngjarjes, madje në informacionet e para që mbritën në redaksi flisin edhe për një pranim të drejtorit të policisë së Tiranës, por gjithsesi kjo mbetet për të konfirmuar. Ndoshta pas pak do të kemi edhe deklaratën nga apo informacionin zyrtar nga ana e policisë. Policia po punon për këtë ngjarje, po mbledh informacionet, po hetojnë për rastin. Është rruga e Elbasanit. Fakt, një lajm i keq, sa po mësojmë në redaksi që i plagosur i ka ndruar jetë në spital. Informacionet e para flisnin se ishte jashtë rrezikut për jetën, por në fakt ka ndruar jetë në spital, është rreth 50 vjeç, nuk dihet identiteti i personit që ka ndruar jetë në spital. Informacionet flisnin se bëhet fjalë për dy plumba, është qelluar me armë zjarri tip silenciator, por që ja ku mbrin lajmi nga Doriana Bezdat që ka ndruar jetë në spital, bëhet fjalë për një person rreth 50 vjeç. Po kam Dorianën tani. Doriana, linja për ty. Çfarë është mësuar tjetër? Nisida puna në teren vjon nga ana e policisë dhe nisur nga dinamika që shohim në teren është drejtori i policisë së Tiranës Erbani Jaupi, si edhe drejtuesit më të lartë të sektorit të vrasjeve në policinë e Tiranës, të cilët po kryejnë veprimet hetimore në teren, kanë bërë një perimetër shumë më të gjerë sigurie, është bllokuar komplet qarkullimi për këmbësorët edhe për mediat në të dy anët e trotuarit, nuk lejohet të afrohemi më tepër, po kërkohen gëzoja dhe nisur nga ajo që shohim në teren, kemi të bëjmë me një ndoshta personazh të rëndësishëm i cili është rreth 50 vjeç, kaq të dhëna kemi për momentin, dhe më një herë sapo është transportuar në spitalin e traumës për të marrë ndihmë mjekësore, nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra nga arma e zjarrit, nga të dhënat paraprake flitet që ka marrë dy plumba nga një armë zjarri me silenciator. Dyshohet se ka qenë duke qarkulluar në këmbë nga bulevardi Dëshmorët e Kombit në drejtim të rrugës së Elbasanit, kur ka kaluar më pak se 50 metra nga kryqëzimi, ka rënë pre e të shtënave me armë zjarri dhe më pas është gjetur i shtrirë nga shërbimet e policisë që janë njoftuar nga kalimtar të rastit se një person i gjakosur është gjetur në trotuar. Ka ardhur policia në vendin e ngjarjes, është bërë shoqërimi i të lënduarit në spital, ku siç e theksova nuk ka mundur që të mbijetoj plagëve të marra dhe ka ndruar jetë. Nuk dihet asgjë për personat që mund të kenë qenë autor të këtij sulmi. Nuk dihet nëse ata kanë qenë duke qarkulluar me makinë, me motor apo kanë qenë duke lëvizur në këmbë. Nuk kemi të dhëna për momentin në lidhje me dinamikën e ngjarjes, ajo që kuptojmë, kemi të bëjmë me një atentat. Po jo, po nga ana tjetër për personin rreth 50 vjetave që ka
ndruar tashmë jetë. Mendohet se ka qenë duke lëvizur në këmbë në momentin që i është bërë atentati dhe nga sa shihet nga pamjet po kërkohet tek pjesa e lumit lana tani poshtë nëse mund gjenden prova tjera apo jo. Po kërkohet përgëzoja, ndërkohë që nga të dhënat më të fundit, më thonë se 50 vjeçari i cili ka ndruar jetë ka inicialet BS. BS. Po rreth 50-ave me iniciale BS, këto janë informacionet që vinë ndërruar shikues nga kolegja Doriana Bezat, por ende nuk ka një njoftim zyrtar nga ana e policisë, e cila po punon në vendin e ngjarjes, është e rrethuar tani zona përballë me pram piramidës, pra përballë me katedralen, një ngjarje ndodhur rreth orës 8:45 minuta ku është qelluar me armë zjarri ndaj një person rreth të 50-ave. Informacionet e para flisnin se ishte jashtë rrezikut për jetën, por duhet kuptuar në ngjarje të tilla që informacionet e para janë kontradiktore. Fatkeqësisht personi ka ndruar jetë në spital, është transportuar në spital, ka marrë dy plumba, edhe kjo mbetet për të konfirmuar se janë në informacionet më të shpejta që vinë drejt për drejt ndërruar shikues. Jemi live me kolegen Doriana Bezat, e cila sapo na njofton se bëhet fjalë për një person me iniciale BS. Po Doriana. Nisur nga dinamika, Nisita, doja të theksoja faktin që burime nga policia Tiranë sot që viktima ka qenë duke lëvizur në këmbë, por edhe me aq sa kuptojmë ne në teren, pra nuk kemi një mjet të ndaluar në vendin e krimit. Dhe nga kontrollet që po bën policia, të kërkojnë ndjes vetëm pak çaste, do transmetojmë tani një foto që ka të bëjë me personin teksa ka qenë i shtrirë, në momentet që ka qenë i plagosur. Regjia e mundson, po kjo është foto, në fakt janë imazhe të rënda nga vendi i ngjarjes, janë momentet kur personi ende qëndronte i shtrirë në trotuar, sapo është qelluar ndaj tij, është rreth të 50-ave me inicialet sipas informacioneve që na vijnë BS. Kjo është foto që News 24 transmeton tani. Ky është imazhi i personit që ka qëndruar për disa minuta në fakt në trotuar, qytetarët njoftuan më pas policin, ishin momentet e para që hezitohej për t'ju afruar nëse, dhe nuk dihej, nuk ishte e qartë nëse kishim të bëni me një atentat ndaj këtij personi, apo që kishte rënë për dhe sepse ndihej keq nga ana shëndetësore. Më pas u njoftua policia. Po Doriana, sepse po shfaqim foton nga personi që ishte në momentet i plagosur, tashmë fatkeqësisht ka ndruar jetë në spital. Po. Nisita, kemi një përditësim të informacionit për moshën e viktimës, më thonë se është mbi 60 vjeç. Okej. Mbi 60. Në fakt nga imazhi dukej në moshë më madhore. Po. Por nuk dihet ende asgjë për identitetin e plotë, Doriana, apo jo? Në fakt, policia po tregohet disi e rezervuar, na dha vetëm, do më thëmë burime nga policia e Tiranë, se ende nuk kemi një njoftim zyrtar, më dha vetëm inicialet për shkak se ngjarja është dinamike, sa po ka ndodhur dhe ndoshta ju jepet edhe kohë të kontaktojnë familjarët për të mos e mësuar këtë lajm të hidhur për ta në përmjet televizionit dhe sa po bëhen verifikimet e generaliteteve dhe të dhënave të tjera, momentalisht po japim vetëm inicialet e viktimës për ta përdicuar informacionin më vonë. E kuptoj. Ndërkohë është qendra tregtare aty Doriana, e cila mund të disponoj shumë biznese, mund të disponojnë kamerat e sigurisë dhe besoj policia është në mëqyrje tyre për të do dalë edhe e vërteta shumë shpejt se si ka ndodhur kjo ngjarje, për çfarë bëhet fjalë dhe mbi autorët, nëse ka qenë një apo më shumë, nëse kanë qenë duke ecur në këmbë apo me automjet, pra priten kamerat e sigurisë. Behar Seferi më thonë në fakt, që konfirmohet identiteti i viktimës. Behar Seferi, një person rreth 60 vjeç, sapo është zbuluar identiteti i tij, Behar Seferi. Po Doriana. Në fakt, kamerat e sigurisë Nisida janë çelësi i hijetimeve për shumë ngjarje të ndodhura kryesisht në kryeqytet dhe në të dyja drejtimet, qoftë në drejtim të rrugës së Elbasanit, ashtu edhe në drejtim të bulevardit, në të dyja këto drejtime të mundshme që mund të ketë ikur autori, janë të pajisura me kamera sigurie që kanë rezolucione mjaft të mira e për këtë arsye mund të
të hedhin më tepër dritë mbi këtë ngjarje të rëndë, duke nxjerrë të dhëna të vlefshme për hetimin në lidhje me atentatorët, të cilët paraprakisht dyshohet se janë larguar me një mjet i cili po verifikohet në shërbimeve të policisë që janë në lëvizje në teren. Ju janë dhënë disa targa të dyshimta të mjeteve, të cilat po verifikohen në teren.